Serbia dhe Kroacia kanë lansuar një trem për transportimin e migrantëve nga një rivend në tjetrin me qëllim që të evitojnë pritjet e gjata për ta në përmot të ftohtë. Treni me rreth 1000 migrantë është nisur nga qyteti Sidi Serbis drejt Slavonski Brodit në Kroaci, ku autoritetet kanë ngritur një qendër tranziti. UNHCR CR-ja ka thënë se 5500 migrantë hyn çdo ditë në Kroaci nga Serbia. Nga Slavonski Brod migrantët do transportohen në Sloveni në bazë të një marrëveshje midis dy vendeve.